Un kur jam kanë i ri, shom këtu, moti knojshin shqiptarët me ullud shqiptarë. I farë me ulludi e ka baban i farë hoxhe pej veshëtërne, i thojnë Tahir Papuva. Tash, ata thojshin që pej Allahi gjithësat mira kush i dan të me ulludi i Rasulullahit vjen. Unë i thojshin ajo kështu, pej Allahi gjithësat mira kush i dan që thot Zoti edhe pejgamberi ban. Pej Allahi shumë huria kush i dan të me ulludi i Rasulullahit vjen. Ja, pej Allahi shumë huria kush i don, pej haramit e i largohet edhe halalin e ban. Se huria të gjennetit nuk fëtuan me fjallë edhe me ardhë, vetëm që vëlla kena shkull me ulludin e thuj, vetëm duhet mu largo prej haramit edhe me ba halalin, si ka thonë Zoti, atëherë mundet dhe më thamë me fëtu gjennetin edhe huria shakam rënd. Ashtu, muslimani, kër të pënën me shka ka thonë Zoti edhe pejgamberi, mundet me shkuen gjennet. Ama ata kujton disa shqiptarët e tonë, se e kanë bani maulud, vetën kanë ardhë disa, kanë nejtë, aty e kanë një gjuhë, kjo ba muslimane, o ba për gjennete, ka kalua, e të dha marë, ja, nuk është e të bre vlazni. Pra, na muslimon e kena rrugën e fesë islame ka me lidhje me Koranin edhe me sunnetin e pejgamberit. رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدينا